Guxon me deviju rendin e ditës, seancës. Ajo ka deviju në fillim, po ta qitke mundësinë e votimit msheft ose të hapun, do të kishte efekt. Po efekti atëherë, pse është pse të bëhet ajo pyetje në fakt, zoti Matoshi? Pse Po, mos bëhet po. çështja e timingut? Shembull, a duhet të ketë një lloj kufizimi se sa ta pyesësh ti? Po, ndoshta për timing, për kufizimin në kohë, mundet me bo presidentja pyetjen, dhe ose edhe deputet tjerë. Po, besoni ose jo, Gjykata Kushtetuese ka pak mundësi me operu në këtë rast. Sepse është vetëm një postulat në Kushtetutën e Republikës Kosovës, e cila thot duhet një kohë e arsyeshme. E kjo kohë e arsyeshme në Ballkan është Është graj me relative. tonën. Relative, Do shumë. mund dhe ku të mujsh me shty. Albin Kurti e ka njet me qu vendin ka vjeshta në zgjedhjet përbashkëta lokale edhe nacionale. Po këtë je i sigurt? Do mund kjo tashmë veç është të bisedu me zotin Shala ma herët erdhëm një farë përfundimi që gjonat ma janë qaq dukshme që s'janë të largëta, janë shumë gati kemi të hunt. Shohim çfarë mendon zoti Shala lidhur me nismën.